عشان تيكن زاني 16 بس رينجا هون مسندنسيا أبكي إيميري مسليو مسوي 16 خلص في لوري تشايلا شاتي تشاي صوت دوتا مسوين غالاندا إشيشي ريس بركلاسان إدويت سينيسيمي سيمورة إكيمي ميتت إي كوميكاسيوني إكيمي ديسا ألويتا ميتت إي كوميكاسيوني براسيشي شيني إدن فوتو كيمي ميتت إي كوميكاسيوني Profesor, mietet e comunicacionit ujor, mietet e comunicacionit aeror, dhe mietet e comunicacionit hekurudor. Ne tash veshmas për se cilën lloj të mjeteve do të bisedojmë edhe do të shohim mjetet se cilët mjete i takojnë. Fillojmë pra me mjetet e komunikacionit tokësor. Mësuesja kisha dëshirë që të gjithë së bashku ti e mërtojmë. Kemi pra veturën. Autobuzi. Kamioni. Bicikleta. Motocikleta. Zjarë pikësja, ambulanca, përveç këtyre mjeteve kemi edhe shumë mjete tjera të kësore, si të cilat besoj mësuesja se ju i njihni. Vazhdojmë tash me mjetet e komunikacionit aeror. Aeroplani. Helikopteri. Parashuta, raketa, baloni, anija kozmike dhe deltaplani. Për pra, këto i kishin mjetet e komunikacionit aeror në zënë. Tash, fillojmë me mjetet e komunikacionit ujor. Kemi pra, Barka, kajaku, anija, jahti, nëmbetësja, barka me vela, anija e malëtave. Vazhdojmë me mjetet e komunikacionit e korudor. Pra, këtu e kemi të dhëna disa nga mjetet e komunikacionit e korudor të cilat janë treni i malrave, treni me avull, tramvaj, treni i metros, treni maglev, ose ndryshe edhe njihet edhe si treni me energji magnetike. Dhe këtu e kemi treni me një shin. Pra, këto i kishim llojet e mjeteve të komunikacionit tokësor, ujor, aeror dhe hekurudor. Për detyrë shtëpie, mësuesja desha që ti vizatoni disa lloje të këtyre mjeteve të komunikacionit, të cilat i shihni në foto dhe ti emërtoni ato. Ju përshëndes edhe shihemi përsëri radhës tjetër. Mirupafshim zënës.